në punë, mësuese. Po. Në moment mora mjekun e familjes edhe drejtoreshën e shkollës. Dhe i thash që unë nuk vi në shkollë sepse kështu është situata. Okej. Okay. Mbasi lajmëroi ditën e hënë ka qenë, mbasi u lajmëru, më erdhi më bën tamponin. Dhe përgjigjen më kanë dhënë të hënën në orën 10 darkës. Dhe pastaj doktori më dha kurën plus. Vazhdova kurën. Por në momentin që mora përgjigjen e tamponit, që ishte pozitiv, aty ishte momenti rënd psikologjik. Aty ishte, domethën, ana psikologjike ishte në zero, sa i thira të dy fëmijët e mi dhe i thash situata është shumë e keqe, se unë kam edhe babain 23 vjeç që kam binjak. Si kesh me një? Olegu dhe Olja quhen. Si kesh me një të dy? Dhe kam edhe babain 90 vjeç në shtëpi, aty edhe atë e i ra dhe ati gripi, korona. Korona, da. Pozitiv, po, vetë u izoluan të staj. Bashkë me ta, a i kaloi më lehtë, sepse e mante, është i rregullt edhe në ilaçe edhe... Kurse unë nga ana psikologjike u rëndova, u bëra keq, sa deri arrita deri atje sa caktova dhe vendin ku do. Po fizikisht si ndiheshe? Ndihem mirë, se nuk e kalova, ndoshta ka qenë korona që kam marrë nga shkolla, nga fëmijët, ka qenë i dobët, si mund të themi, dhe nuk e kalova do më thënë me asë me oksigen, asë me por kura që mora dhe tarifa e gjithë shka e që u përfshi këtu ishte mbi 700.000 lekë. Nëse mund të pysh, sa i keni të ardhurat mujore? Të ardhurat? Unë marrë një rok 515.000 lekë. Do më thënë, kura që të deshtë paguaj ishte më e madhe, po, ishte më e madhe se sa të ardhurat që mujore. Sa ju zgjati e gjithat? 4 javë dhe dje kam vajtur për në punë mas nga data 12 tetor. Si e paguat këtë me kursimet apo me borxh apo si e paguat këtë kur? Baba i merr pension, kështu që kombinuat rrogën tuaj me pensionin. Pensionin edhe u. Nga gjithë kjo që hoqe, nëse do të doje diçka një moment vështirë që do ta veçoje që do kishe pas nevojë për ndihmën e shtetit. Cili do të ishte? Cila është më e rëndësishme? Ishte ajo pjesa e ilaçeve do të ishte falas. Dhe rimbursimi edhe nga ana psikologjike duhet një psikolog që të jetë aty të i pranishën që të t'jap pozitivitet. Këtë të kërkoj unë. Faleminderit.